Transmetim të drejtë për drejtë jemi në rubrikën opinion. Në mua studio është në kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim zoti Petrit Vasili. Zoti Vasili, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi që rikthehesh në studio pas kalimit të COVID-19, është hera parë që shfaqeni për gëzime përshëndetin. Faleminderit juve, faleminderit edhe për mundësinë që më keni dhënë edhe para besoj 10 apo 12 ditësh që unë e bëm një komunikim parë në Skype, edhe ku ndam së bashku mbylljen e një historie si mira shqiptarë tjerë, ku asnjë diferencë nuk bënte prekja ime me Covid në raport me mira qytetarë tjerë, cilët janë prekur, po kanë pasur dhe pasojë në disa raste që kanë qenë vërtet të rënda e fatale, kështu që nuk kemi drejt shumë të flasim për veten tonë, dhe shumë mirë të flasim për të tërë ata që vazhdojnë të rrezikojnë nga kjo gjë dhe të themi ç'të mundemi që shumë jetë njerëzish të kursehen, sepse gjithmonë ka diçka të mirë për të bërë. Më bëhet qefi që jeni mirë. Do të kthehemi vetëm pas pak në bisedë barse, do të ndjekim pak momente kryetarin e Partisë Demokratike zotin Basha dhe kthehemi në studio. Gjatë vizitës time zyrtare në Kosovë para disa muajsh, kemi folur për sfidat e mëdha me cilat po përballet sot Kosova dhe domosdoshmërinë e një përgjigje të bashkuar në interesat e Shqipërisë, Kosovës, në interesat kombëtare dhe solidarizimin me Kosovën, me qytetarët, me institucionet e Kosovës për përballjen me këto sfida. Do japë dhe sot kam ardhur të vizitoj mikun tim dhe qytetarin tim, për arsye se për punën dhe kontributin që ka bërë për Kosovën, unë e kam shpall qytetarin deri, zotin Lëvizje Basha. Dhe jam ardhur të japi përkraje maksimale për gjitha sfidat që po kalon vendi si në Kosovë dhe në Shqipëri. Prandaj edhe të bëjnë një apel të gjithë kremëve partive politike, qofshin në Shqipëri dhe në Kosovë, që të bashkohemi sot si një trup, për arsye se kemi një tragjedi në Kosovë, të cilët po Kosova është në situatë të keqe dhe brengose, për arsye se çlirimtarët tonë, ushtria çlirimtare e Kosovës sot po trajtohet në Hagë padrejtisht. Prandaj shpifjet më të ulta që të i bëjnë dikush me qëllime të caktuar, nuk i takojnë Bashës, dhe për ata jemi këtu që të mbrojmë deri në fund në emër gjithë qytetarëve të Mitrovicës, po edhe shumë qytetarë tjerë të Kosovës, sepse kemi NIP dhe se i tillë ka dhënë një kontribut të veçantë për Kosovën dhe unë e falenderoj përzemërsisht, por njëkohësisht i urej edhe sukses në punën e tij të palodhshme dhe kontributi i tij nuk harrohet në Kosovë dhe shpifja të dobta për disa njerëzve të cilët nuk dua t'ja përmend emrin, po janë të ulta dhe janë të shpifura pe fundit deri në krye. Faleminderit zoti kryetar. Gjatë vizitës kemi pasur në derin të kemi edhe një aktivist 31 vjeçar të drejtave të njerëzit, një personalitet të drejtave të njerëzit për Mitrovicën, Kosovën dhe gjithë botën shqiptare, zotin Halit Barani, cilin dua ta përshëndes dhe ta falenderoj që është bashkangjitur delegacionit kryetarit Bahtiri dhe ju falenderoj ju zoti Bahtiri që sollët në këtë vizitë edhe zotin Barani, një person me kontribute të jashtëzakonshme në dokumentimin e dhunimit sistematik drejtave të njerëzit në Kosovë dhe në veçanti dokumentimin e spastimit etnik dhe genocidit në zonën e Mitrovicës, dhe ndihmën e jashtëzakonshme që ka dhënë për zbardhjen e këtyre krimeve të përbindshme dhe vënien e disa prej përgjegjësve para drejtësisë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ishim drejt për drejt, ndoqëm zhvillimet që vinë nga zoti Basha, takimi që ka patur, pronocimi i përbashkët për media. Kthehemi tani në studio me zotin Vasili. Zoti Vasili, le të flasim pak për zgjedhjet ndryshe në fakt që u bën Lëvizjen Socialiste për Integrim, u rikonfirmua në krye të LSI zonja Kryemadhi, ne ndoqëm edhe fjalën e saj pak çaste më parë. Ç'do të thonë këto zgjedhje për LSI, në mënyra se si u zhvilluan dhe rezultati në fund? Që t'jem shumë i sinqert me ju, këto zgjedhje për mënyrën se si u zhvilluan, për fuqinë dhe perfeksionin organizativ me njërin anë, por shumë e më shumë për mesazhin që kishin në anën tjetër, pra një mesazh
mobilizimit të madh, mesazh aktivizmit të madh politik dhe shoqëror, se është dhe shoqëror njerëz, po aq sa dhe politik, ishin përcollën pa asnjë diskutim, një mesazh që shkonte përtej zgjedhjeve të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Sot, të gjithë ata që kanë ndjekur, që kanë përcjellë mënyrën se si ato ndërtuan dhe çfarë mesazhesh përcollën në një pafundësi ditësh të trishta, ku sigurisht pandemia jo në pak raste është shpërdorur, stërpërdorur, shpërdoruar për qëllime të forta politike nga ana e pushtetit, ishin një frymarrje e madhe, pra një marrje fryme fort në pikpamje optimiste dhe shoqërore për një ambient i cili është në kufit e asaj që nuk do të bëj asnjë kompromis me demokracinë, sepse nuk është një ambient mjekësor, një ambient shëndetësor, që është i smur nga Covidi, po nuk mund të lejojmë ne që Covidi të smur demokracinë. Nuk mundet ne që të pranojmë qeveri shpërdoruese, grabitqare e tjera sepse kemi Covid, apo të mos kemi mundësi të reagojmë me të themi tonën sepse kemi Covid, apo të mos bëj përpara ekonomia të shikojmë si vitet e grabitet sepse kemi Covid. Pra mesazhi që i dhanë këto zgjedhje ishte shumë i rëndësishëm, ishte një mesazh, po them sërish, që shkonte akoma më gjerë se sa ai që ishte detyrimi politik i LSI-s për të kryer zgjedhje dhe për të kryer me standardet që kanë bërë. Dhe në këtë pikpamje them që kontributi këtyre zgjedhjeve e kaloi kufit e partisë dhe besoj që edhe shumë të tjerë, që nuk janë pjesëtar të zgjedhjeve, por që janë pjesë e një zëmërate të madhe që vjen në rritje, kanë marrë mesazhin pra që aktivizmi, qëndresa, kërkesa për gjithçka, për jetë më të mirë, që një pandemi administrohet komplet ndryshe të tjera, janë aty, janë të gjitha. Pra, asgjë s'ka modifikuar dhe nuk mund të modifikojë pandemia. Në këtë pikpamje, besoj që ishin zgjedhjet më të rëndësishme që LSI-si ka ndodhur të bëjë ndonjëherë, sepse është një moment, s'mund të dalim dot nga momenti politiko-shoqëror që jetojmë, dhe momenti historik ku jetojmë, dhe thash përveç trishtësisë së pandemisë, një bllokimi të tërë me Europën, se kemi marrë vetëm lajme nga më të këqijat, kemi marrë u dha mesazhi i madh që të gjithë bashkë ne kemi mundësi të qeverisim ndryshe, pandeminë të qeverisim ndryshe, fatet tona të europianit të qeverisim ndryshe dhe për ditëshmërinë e grabitjes tonë qeveritar mund të qeverisim ndryshe. Dhe pra gjithçka është e mundur. Shtuar këtu dhe elementet e votimit fizik, votimit online, pra gjithkush i mund ta shprehë fjalën e vet. Duket në fakt që ka një kënaqësi nga ana e LSI-s për mënyrën se si u zhvilluan zgjedhjet për të, por nga ana tjetër zoti Vasili unë dua t'ju pyes teksa ngushtohet koha për të shkuar në zgjedhje. LSI si e ndjen veten në raport edhe me opozitën vet, opozita e bashkuar, por edhe në vetvete? Kanë dy raporte që ne kemi që i nënvizuat me shumë inteligjencë. Raporti me vetveten, raporti me opozitën. Mendoj që raporti me opozitën është konsoliduar si një raport shëmbullor. Nuk kemi në historinë e Shqipërisë një opozitë e cila të bashkuar, e cila për vite me radhë funksionon në koherencë politike dhe në luajalitet të bashkëpunimin e saj. Dhe besoj që në këtë drejtim, kjo opozitë e bashkuar, për merit të zonjës Kryemallit, zotit Basha, të kryetarëve të tjerë të pjesë të opozitës bashkuar, nuk as dua të në vlerësoj kërkund, nuk po dua të radhis gjithë emrat me radhë, por të gjithë të rëndësishëm, stabilizohen dhe një standard. Duke pasur ndeshmëri dhe parime, mund të kesh një opozitë të madhe, qëndrueshme dhe parimore. Se takon vetes. Nuk ju them sinqerisht pa dashur të bëj patetikun, e tërë ajo që pat ishte provë e një LSI-je në një shëndet, besoj të jashtëzakonshëm. Çka kam provuar unë? Tani më po them si një më të vjetrit në atë parti, që në ditën e parë të theminimit saj. Që një projekt, jo kam darë me gazetarët e News 24 se kam darë aty live, në daljen time të parë nga shtëpia, sepse ishte vërtet ndjeva shumë të fortë atë gjë. Që një projekt politik, si ishte një projekt politik LSI-ja në 2004, një projekt shumë i vështirë, shumë ambicioz, me shumë panjohura, është po aq i freskët sot, mbas 16 vjetësh, të them drejtën, kjo flet vetë. Në çdo gjë kundërt, pra një venitje, një lodhje lehtë, një gjë, çdo gjë mund të kishte edhe ajo justifikimin edhe kuptimin e saj. Por freskia e modelit ku dy shtylla themelore të rinjt dhe mënyrë të veçantë femra shqiptare, kur them femra shqiptare në tërë gjerësinë e dimensionit të saj, gjenden mirë, po ky besoj është edhe një nga mesazhet më optimiste që mund të ketë një shoqëri e cila vërtet
shumë nga kapitalet e veta i lë të flën, por kjo i jep një forcë politike mundësi të zgjohen. Dhe tjetra i deshta mbyllja, sigurisht me thënë drejtën, unë ndjeva mirë shumë për këtë forcë politike ku bëj pjesë, edhe përsa i takon me thënë drejtën Zonja Knezi për sa i takon transparentës. U lumturova shumë që shikoja që të gjithë kamerat e televizioneve, nuk mbaj mend se sa, po dhe qytetarët që të donin, kishë mundësi të shikonin procesin e votimit. As pengesa, as njerëz që i shtyjnë, që i largojnë, për çdo gjë ishte transparente. Po për këtë kemi nevojë. Zotë Vasili, nga njëra krah është debati, nga njëra krah është debati politik, nga ana tjetër ka edhe një debat për sa i takon situatës me pandeminë, me COVID-19. Do doja fillimisht për të nisur diskutimin ton për pandeminë, një koment lidhur edhe me debatin që është për pamjet nga morgu. Pati një përgjigje më pas Kryeministri Rama për zotin Basha, një mesazh drejtuar shqiptarëve gjithashtu. Si e pat të gjithë këtë? Duhet jem fare sinqert me ju. Raporti im personal, raporti politik do e lëm në radhë dytë. Me mënyrën se si është administruar ky pandemi, është një raport i një dhimbje dhe një keqardhje pafund, pasi një pasuri dhe eksperiencë jashtëzakonshme të akumuluar për merit të dhjetra mira njerëzve, që një pjesë e tyre janë shërbim, një pjesë edhe nuk jetojnë më, por kanë akumuluar eksperiencën e tyre, nuk u përdor. Është herë e parë, po ju them në mënyrë të veçantë, në administrimin e një pandemie, kemi kaluar edhe pandemi tjera përpara. Dimensioneve më të kufizuara, po kemi kaluar. Që u shënua nga arrogancë jashtëzakonshme për dëgjuar profesionistët. A thua se pandemia ishte sheshi trofeu që do hante kryeministri do ngopej e do dilte fitimtari i madh. Unë kam mbetur i trondhitur kur 27 maj, nuk kam për të harruar këtë datë, kryeministri doli e tha unë nuk flas më për pandeminë, tha, sepse tash shikoj punë, përshëndeti, falenderoj etj. Kur të gjithë ne profesionistët, ne profesionistët, nuk po them Petrit Vasilin kryetar LSI-s, Petrit Vasilin që ka drejtuar pandeminë e kredibilitetit, ka drejtuar shumë epidemie pandemi tjera, thash, po ç'tot ky i marr? Ne nuk dim gjë fare, sepse këta nuk testojnë. Dhe kur filluan të shtoheshin numrat, ju dëgjuat, e keni përcjell gjithë një frazë kur thanë, po tani po shtohen rastet se ne tani po testojmë më shumë. Po si ishte mbyllur pandemia? Pa testuar. Po ku ishte e vërteta? Dhe më kujtuan, çuditërisht, të njëjtat gjëra që bënin me epideminë e frutsit një vit e gjysmë përpara. Unë kam kërkuar një muaj rresht atëherë, ore, të marrim masa, jetët e Nilit e tjera. Duhet të them një potencial jashtëzakonshëm, profesional, njerëzor, i cili u administrua në mënyrën më të gabuar të mundshme. Dhe unë bëj pyetjen, pse? Mirë, këto deklaratat për fshehje të numrit të viktimave, për ato pamje që ne pam nga morgu. Tani do vitet tek ato. Po duhet bëja një paraqitje për këtë gjë. Dashurisita kur fillon gënjen dhe fshet vërtetat, të thua nuk kam raste se nuk testoj. Një qeveri që gënjen për diçka gënjen për gjitha. Transparenca është i vetmi dimension e cili rregullon besim plot midis meje si shtet dhe ty si qytetar. Kur kam drejtuar në lloj dhe pozicionesh një jetë të tërë në këtë punë, edhe një rast të vetëm të kishte, edhe një rast të vetëm e bënin publik, e denonconin dhe merrnin masë. Një rast të vetëm të ishte. Kudo për ndodhe. Sepse gama s'mund e vinë gjithë se ka lloj dhe lloj. Tani vim te morgu. Tani po ta thjeshtojmë çështjen fare. Bëj këta bërtasin, çirrën e bërtasin që ne bëjmë administrimin më të mirë në botë. Është kështu e vërteta? Kjo është një vërtetë e madhe. Pamjet e morgut, pamje të cilat një burr i përkor, një kryeministër burr i përkor, po them, që ka krenari dhe ka një amërprop, pushon, qep gojen, bën namin e zi për atë gjë që ka ndodhur vetë atje, i kthen përmbys gjitha gjërat dhe thot, ishte një gjë shumë e rëndë. Na ndjeni, na shkau. Kemi bërë të pamundur tash të kemi një ambient të ri, se që të justifikoj që njerëzit kanë humbur jetën, të jenë në tokë, për 20-30 tavolina të thjeshta që një morg mund të ketë, apo për të rritur kapacitetet frigoriferike. Po këta paguajnë
miliona, më nisi, nuk dua t'i përmend 10 miliona koncesione etj. Një morg në këto halle, ku dihet që ka humbje jete, dhe gjë e vetme që jam të merruar, ku ky ditë bënte apologji, bënte sikur i kthente Lulzim Bashën, ç'u Lulzim Bashë i kthe përgjigje. Po ç'fetit Vasili, Celi Berisha, plot që kishim votuar. Po pamjet janë ato, ti betej nuk e ke me ne, e ke me pamjet, me realitetin, se pamjet janë një realitet. A ka justifikim që një kufon, po cili mund me imagjinoj njeriu në dashur ti ta ketë aty? Ka një shqiptar, pas e kam një gjë tjetër për të thënë. Ne shqiptarët kemi një kod lidhur me vdekjen që se kanë të tjerë. Ju dini shumë mirë që ne kalojmë mbi natët tona, mbi mëritë tona, dhe ditën e vdekjes ne jemi të gjithë ndërojmë njëri tjetrin. Pra, kemi një kod të respektit për atë që humb jetën, që besoj nuk e kanë tjerët. Dhe ky i kundërvjet, ky thotë, unë këta njerëz që kam lënë tokë dhe vazhdoj bëj komente. Po kjo është një patësipsi që të neverit, të thonë pas një njëri që ky s'ka, nuk di se ku është ulur. Për këtë dhe njëri që humb jetën ka zero vlerë. Në këtë pikpamje është shumë e dhimbshme se si ky llafazan flet. Pastaj rastet e vdekurve, humbjeve të jetës. Po njerëzit po denoncojnë rastet e tyre personale në shtëpi, që janë realitete. Çka këtu vazhdojnë të fshejnë. Por pandemia nuk është një shkak botror. Administrove keq. Po dëgjoj derdiment, dëgjoj edhe dëgjoj të tjerët, dëgjoj 10 profesionistë, ndryshoje këtë. Zoti Vasili, ndalemi pak tani tek pjesa e komitetit të ekspertëve, të cilët vendosën që mësimi i universitetet bëjë të jetë online, shkollat të paktën tani për tani të mos mbyllen, dhe të jetë ky orar që ne shohim tani deri në orën 22, sikurse janë bërë të ditura që të mos ketë më ceremoni dasmash apo ceremoni mortore me shumë njerëz. Së pari, jeni dakord me idenë që shkollat duhet vijojnë të jenë të hapura? Çfarë përhapje të virusit mendoni se ka përmes shkollave? Dhe e dyta, a duhet të ketë kufizime tjera, zoti Vasili, në këtë situatë që gjendemi me shifrat? Unë, si profesionist, nuk e pranoj dot fjalën, kemi një rëndim të lehtë. Rëndim të lehtë nuk e kam dëgjuar ndonjëherë një idiot si tillë. Më fal. Flasim qytetar, si intelektual. Ju jeni intelektuale. Nuk ka rëndësi profesioni juaj. Jashtë profesioni jeni intelektuale. Fjala rëndim të lehtë është një marrëzi lingvistike, jo më në rrafshin e analizës epidemiologjike nuk qëndron gjikundi. E para. Dhe kemi një herë një situatë që ndryshme dhe plotësisht në kontroll. Po, janë thënë një thes me budallëqe pa vlerë, ndërkohë që analiza thotë po, kemi tendencë të një kurbe të qëndrueshme e cila shkon në këtë mënyrë. Cila është tendenca? Po tendenca është një rëndim i jashtëzakonshëm. Shikoni akrobacirat që ulin 700 testime nga një ditë në tjetër dhe ulen numrin. Po u smerre me këto. Këto janë patësipsira. Faktë rënien e lehtë, le të themi kështu. Rëndim të lehtë. Infektimeve të paktën 24 orë të fundit, 585. Por ran 600 testonin nga 2700, teston 2000 dhe numri ra. Por gjithmonë është në proporcion drejt me por ka dhe një detyrim tjetër. Po si ndodh që në një numër goxha më të rënë, nga 836 jemi 500, po vdekjet janë 14. Kush bën një analizë ponderuar, kush e një çik profesionin, e kupton që këtu ka gjëra që nuk shkojnë. Pra flasim për një situatë jashtë kontrollit, zoti Vasili? Pa diskutim që po. Kjo është një spontanitet i tërë. Sepse ju shikoni dhe masat, pyetja kryesore është, cila është situata në shkolla? Analiza epidemiologjike e tyre, jo urdhri politik. Kemi situatë të kontroll? Kemi mundësi të dezinfektimit të plot? Kemi testim të gjerë masiv i cili na jep siguritë e duhura? Mbas këtyre sigureve që marrin, po, themi, po, kjo mund të vazhdoj. Po për çfarë janë të sigurt? Të janë të pasigurt sepse nuk i nisën numrave, sepse ju s'keni nevojë si gazetar të dëgjoni rëndim të lehtë. Dhe situatë që ndryshme që kemi nën kontroll. Dy tokë fjalë që idiotë. Ju do thoshit po, kemi këtë kurb, do kishin nxjerrë vetëm në televizor, vetëm kurbat, do shikoni që ndryshmërinë, për këtë arsye kemi këtë gjë dhe mund të vazhdoj. Po keni dëgjuar që universitetet do të jenë online pa afat? Po ka analizë shkencore që thotë pa afat? Shkenca jeton me limite. Shkenca ka kohë, ka deadline-et e veta, të cilat vinë nga një analizë. Po ndoshta gjithçka është e panjohur, ajo se çka pret nesër pas nesër nuk di. Të gjithë këta mund të marrin shumë thjesht mënyrën, sepse bota është globale sot. Mënyrën se si analizohet situata epidemiologjike në bazë të dhënave, po të dhënave reale, është një ushtrim të cilën në epidemiologji shqiptare është bërë në vite. Bëhet fjalë për numra më të mëdhenj. Po, sistemi i analizës nuk lëviz.
kemi numra më shumë, do bëjmë një analizë më të gjerë. Kemi numra më të pakët, nuk fillon shkenca e epidemiologjisë dhe shkenca e madhe e shtetit publik nuk fillon e mbaron me pandeminë e Covidit. Covid ka pasur, një dy lloje të tjera përpara këtij. Kjo është një betejë absolutisht më e madhe, shumë më e madhe, por sigurisht mjekësia mbetet e njëjta. Përgjigjet kryesore janë këto. Si do përballohet terreni? Sot Ministria e Shëndetësisë ka filluar e flet për si duhet përballojmë situatën në terren, sepse vija e zjarrit është gjithë terreni. Po ç'kemi thënë prej muajsh? Nuk kemi thënë që nuk është në spitalin efektiv vija e zjarrit, po është në gjithë territorin. Dhe ç'na thanë? Na thanë s'ka nevojë për mjekun e familjes. S'ka nevojë për këtë komunikimin 127-ën. Ja kemi mijëra telefonata që vijnë te 127-a. Dhe po qëndrojnë këto 2-3 detaje për të parë që kemi pasur potencialet e jashtëzakonshme, po të dëgjonin, mos bëni arroganti. Ore, po të përballonin sa mirë pandemi, do duhet të kiteshin këta. Po ne ishim të lumtur që kjo betejë të fitohej, ishte do kishim kontroll shumë të madh me efektiv, jetë të humbura më pak, një asistim shumë më afër banesës, dhe njëkohësisht disa paketa ju shikoni një paketa rimbursimit për banat banesë, ju jeni dëshmitarë, vjen mas 9 muajsh. Mas 9 muajsh do vinte këto konsiderata. Pyetje e madhe do bëhet përsëri, dhe unë përsëri do ta mbyll të përgjigjem me të njëjtën pyetje. Pse nuk dëgjuan për muaj të tërë? Pse me arrogancë i refuzuan të gjitha? Kur ne flisnim mbyll me gojën, por që ta mbyll me një detaj interesant, u isha në një studio 2 ditë përpara datës 9 mars, në një studio në një televizion tjetër. Tuaj dhe u them, për këto kritere absolute kjo është një pandemi dhe nuk diskutohet. Rejore më të tregonte pandeminë thënë, që s'marrin vesh nga kjo punë. Të nesëmen, s'kishin bërë 24 orë. Doli pacienti i parë me Covid. Jo vetëm doli, po shpalli dhe gjithën e pandemisë vetë Organizata Botërore e Shëndetësisë. Pse jap këtë shembull? Po shembujt janë ilustrim. Janë ilustrim që kriteret shkencore nuk lëvizin. Nuk i përcakton politika kriteret shkencore. Zoti Vasiliu, falenderoj shumë për bisedën. Më njohë shumë për kohën që më dhatë. Do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak drejt për drejt.